dashur. Partneritet kërkoj. Nuk dua serumin. Nuk jam i shtrirë në shtrat. Nuk po pres një nga këto që të bëjnë ato serumet, një infermiere. Dua partneritet. E dua këtë partneritet, thua edhe një herë më fort. Po të dua shti unë ta kaloj edhe në shifra, sepse ke 4 vjet që po e kërkon. Po kaloj në shifra, cilat janë shifrat? Atëherë, faleminderit Ilir, po e them. Partneriteti që kërkojnë këta, që nga 10% të kalojnë gradualisht, sepse nuk mund bënda brenda mrekullia, nuk ndodh brenda 48 orësh, as 72 orësh, kërkojnë 32 milion euro, ka shumë janë për buxhetin ton, linjë financimi kredi e but, kredi e but. Në rast se është mundësi, për në i rast grant, po në qofë se është mundësi, sepse granti mund duket si serum. Kredi e but, kredi e but. Për blerin e makinerive që tjethe, 32 milion euro e para. Linjë kredi e but për të përmisuar likuiditetin, pra për të patur më shumë para letër, sepse u duhet e kanë të domosdoshme. Mund duhet blesh lëndën e parë. 15 milion euro. Janë shifra që i kanë kërkuar që para 4 vjetës, nuk është se po shpikin rotën prapë. Tjetër, linjë kredi e but, e eqim dhe grantin që të mos duket serum, mos duket që është në pozicion kështu të shtrirë dhe do vetëm serum që të mbaj veten gjallë. Se kur fletë për mbijetesë nga njerë kështu keq kuptohesh, prandaj dua të korrigjoj fjalët. 10 milion euro, çfarë janë? Certifikimi i produkteve, atë që ta. 4.000 euro kostoja vetëm për të dalë në tregun europian. E di çfarë tha para 2 ditësh, para 48 orësh i dashur Ilir, një njerëz që po e merr këtë punë, po e merr këtë gur Sizifi, vullnetarisht. Dhe ishte aty ai njeriu që kishte hëngër, domethënë të zite ullirit. Tha, të arrish të provosh të marrësh një certifikat për të hyrë në 27-shën e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, është sikur të bësh të hysh në varr për së gjalli edhe ta bësh atë ultimin e të vdekurve zakonisht. Pra, kjo është vështirësia, misioni i pamundur që duhet bëri mundur për këta 90%. Do dalin 90% i dashur Ilir? Jo, s'kan si dalin që të gjithë. Nuk do bëjnë të 750 fabrikat, të 507 fabrikat, sa janë aktive deri tashi, nuk do bëjnë gjitha me cikël të plot. Asë diskutohet që një pjesë atyre emrave do shkojnë, siç kanë filluar të shkojnë në Tunizi, pse? Sepse tunizjani apo egjiptiani, në Egjipt dhe në Tunizi po shkojnë, se e ke parasysh. Pse po të shkojnë atje? Sepse krau i punës që është kostoja kryesore, ne nuk mundemi më të paguajmë punojësin ton 10 euro në ditë. Tunizjani e paguan edhe 8 euro. Egjiptiani e paguan. Dhe do shkojnë, natyrshëm do shkojnë një pjesë, po do shkojnë vetëm ata që do qëndrojnë fason, do qëndrojnë në regjimin 100% të përpunimit aktiv. Këta, gjithë kjo, do më dhëmë, kjo tren me lokomotivën 10% të fabrikave që kanë kaluar në cikl të plot, Made in Albania, ta duan që pjesa më e madhe e vagonave të mos jetën në umnerë, mos përfundojnë në atë vdekjen klinike. Hajde, tani po e bëjmë qefin dhe po themi pra në largimin tërësisht nga tregu, në falimentimin në qofse duan të themi. Ky është një sektor që do të transformim. Është në transformim, ka nevojë të jetë në transformim radikal. Dhe çfarë po kërkon për këtë radikalizim të sektorit, për këtë ndryshim shumë të fortë, të thash shifrat. 15, më fal. 32, 27 herë 10, 57 milion euro. 57 milion euro. Unë do të thosha një qasje. Shumica e fabrikave apo jo, më thuaj, më kundërshtoj. Do të thosha një qasje krahasuese.